Shkëpozita është aq e fortë sa, do të thënë, forcë të besim krijon të qytetarët. Dhe që ta bëj këtë, që të bashkoj qytetarën rrugtimin e vetë, pa tjetër duhet të gjejë rrugët për të bashkuar vetë vetën. Dhe edhe brënda dalimeve që ka, do thënë, edhe brënda dalimeve, edhe brënda fraksioneve të ndryshme që mund t'jenë, apo dhe atyre që duken si kur janë ndarjet papajtushme, ka rrugë dhe mundësi për të bashkuar rreth kandidatëve. Kjo është e rëndësishme para të bashkojmë rreth kandidatëve. Mënyra se si, pastaj është një gjë që do të thonë besoj zgjidhet ose ka vullnet politik. Sa e fortë është opozita, padyshim që është e fortë, sepse është momenti që duhet shqiptarët të gjithë së bashku me opozitën të reagojmë. Ne nuk mund të pranojmë, do të thonë që të shkojmë edhe të prekim fundin. Shqipëria po prek fundin në shumë element, element politik, element kushtetues, element parlamentarizmit, element gjyqësorit, element që kanë bërë me jetën dhe ekonominë familjare, largim masiv të rinjë dhe trejave. Pra të gjitha këto janë probleme cilat ne janë grumbulluar në një pik që kërkojnë pa tjetër do të një ngritje të shoqërisë dhe këtë detyre ka pa tjetër opozita për të bërë. Zoti Mediu, po vetë mazhoranca në të tila kushte, në të tila situata, apo përfiton se duket sikur nuk po lëkundet edhe nga zhvillimet e fundit politike në vend dhe nga ana tjetër edhe nga përmendjet e kryeministrit në aferën me Gonigal. Si ju duket? Shiko, leta shikojmë gjithë kjo situatë është ndërtuar nga mazhorancë. Por, pa dyshim, do të në veprime absurde të opozitës, po ja marrë me radhë. Që ose flasim që kemi probleme sot me pushtetin gjyqësor, atërë mos të harrojmë që do të në opozita mori pjesë në procesu, të rojqë nga procesi. Nuk do hynë të në veting, pas të hynë veting në mënyrë më i hope dhe do në mediokre në i loj mënyrë duke i dhenë akses vetëm figurat parti socialiste që të bërin vetingun dhe duke preashtuar vetën nga i procesi cili duke kontroluar nga palet që të mos kishim i gjysor të kontroluar politikisht. Pas taj dalje nga parlamenti ka qenë një nga veprimet më skandaloze që ka bërë në një opozit, do të në sepse i la dhe gjithë armët e liqëbërjes apo të ndryshime kushtetuse në duar të parti socialiste të Edi Ramës. Dhe jemi në këtë situatë sot të konfuzionit elektoral të ndërtimit koalicione, sepse Edi Rama ndryshoj kushtetutën në mënyrë të njëanshme, në mënyrë të qëllimshme, duke mos lejuar koalicionet përbëra, si që ndodhë në gjithë botën perëndimore, dhe bëri që do të tjetë e pa mundur ndërtimi koalicioni racional nga ana e opozitës dhe në zgjedhjet 2021-shit, ashtu si që po tenton e tani që ta mbajtë ndarë opozitën. Dhe do të mendoj A mendoni se ka ndikuar pra kryeministri Rama dhe në vendimin që ka marrë gjykata e apelit më 3 mars për ta çuar këtë çështje vulën e PD-s në shkallën e parë? Po. Edhe mësyrja në zgjedhjet lokale po ashtu krijohet vetëm. Pra, përballë kësaj situate, përfshihet atë që po pyesni ju, ndërhyrjen ose jo zotit Rama në gjykat, do në ajo që dihet është e qartë që një gjykatë e cila nuk vepron kohë, një gjykatë e cila do thonë padyshim shikon se ku janë problemet politike, si duhet merret me politike e tjera, padyshim që do thonë ka influencën nga pushteti. Çdo gjë sot ka influencën nga pushteti, në mënyrë të drejtë për drejtë apo të tërthorë. Ky pushtet është bërë do thonë mbi vendoset mbi çdo gjë. Edhe duke qenë kështu, padyshim që opozita duhet fillojë të vlerësojë vetveten. Pyetja e parë që është a donte zoti Rama që të ishte opozita e ndarë? Padyshim që këtë do, sepse është interesi i tij elektoral. Atëherë opozita duhet bëjë të kundërtën e kësaj. Nuk duhet që do të thonë duke i drejtuar kishën përgjithësi njëri tjetrit të harrojmë atë që është qëllimi kryesor. Pra, duke i marrë të gjitha ato që ka ndodhur në tërësi, kuptojmë një gjë, që do ky pushtet është i interesuar për një opozitë përçar. Atëherë opozita duhet ta kthejë qëllimin vetvete bashkëpunimin dhe bashkimin opozitar. Edhe në të ndryshme në vetë, dhe besoj që ka rrugë dhe mundësi. Dhe duhet, domthonë që ky lloj si them zhvillimi politik ku bëhemi lider pa qenë lider, nënvlerësojmë atë që ka peshë sepse mendojmë që marrim peshë financiare nëpër televizion e tjerë, kjo është një gjë që duhet marr fund. Sot ne duhet t'japim peshë dhe vlerë interesit dhe qëllimit kombëtar, interesit dhe qëllimit shqiptarëve, interesit dhe qëllimit kandidatëve për kryetar bashkie. Dhe nëse ecim nga këto them interesa, unë mendoj që padyshim që kemi zgjidhje të mundshme, të cilat do të bënin që të ndryshonte pushtetin në zgjedhjet lokale, por pastaj edhe mundësia për të ndryshuar në zgjedhjet parlamentare. Zoti Mediu, nisur edhe nga ajo që that pak më parë në lidhje me zotin Ali Beaj dhe Basha, mendoni se këta të fundit po përdoren nga ana e mazhorancës apo jo? Po ju po më kërkoni që unë të bëj të kundërt të asaj që po them. Për mua kjo është krejt e parëndësishme. E rëndësishme sot është që çdo njeri i zhgënjur, i përdorur apo me qëllime të drejta. Duhet patjetër që të shikojmë se si mund të funksionojmë, sepse po të ecim me paragjykimin, atëherë nuk duhet isha ulur me gjysmën e opozitës shqiptare, do të thonë nga paragjykimin që kemi për njëri tjetrin. Atëherë në vend paragjykimit le të vendosim gjykimin e drejtë. Kush është gjykimi i drejtë?
që të gjithë janë të rëndësishëm këtë proces, gjithë e cili duhet marrë pjesë në këtë proces. Do të thotë Basha ka qenë për një kohë gjatë drejtuesi i Partisë Demokratike. Ka dhënë dorëheqjen, ka peshë apo vlerë për të marrë pjesë në jetën politike. Unë mendoj që çdo individ ka, por ajo që do të dosha unë të bëja sot është mos absolutizoj rolin e individëve, por të përpiqem të jap një vlerë sa më të madhe deri tek absolutja kandidatëve për kryetar bashkie. Dhe çdo kandidat për kryetar bashkie ka nevojë qoftë edhe për një votë. Dhe nuk duhet që të mbasim vota brenda Partisë Demokratike apo të partive tjera. Dhe kjo mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Pastaj padyshim është e drejtë e Partisë Demokratike që çikoj se kush është procesi i brendshëm, se kush është kush dhe kush bën çfarë, domthonë kush e drejton Partinë Demokratike, si drejtohet Partia Demokratike, por edhe në këtë këndvështrim mendoj që ka mundësi dhe hapësira për të punuar me njëri tjetrin. E qartë, zoti Mediu, deri në këto momente a keni pasur negociata me aleatin tuaj zotin Berisha, nga ana tjetër si mendoni se do të shkojë në zgjedhjet vendore të 14 maj, do të jetë me koalicion apo nga ana tjetër do të përfaqësohet dhe do të jetë në siglën e Partisë së Lirisë? Se si do dali Partia Demokratike, ky është i vendimi i Partisë Demokratike. Unë mendoj që vendimi i gjykatës apelit ishte i pritshëm dhe leadershipi politik i Partisë Demokratike padyshim që ka pasur dhe duhet të ketë pasur një variant tjetër për dalë në zgjedhje. Për sa i përket raporteve me Partinë Republikane, unë do t'ju them që ne kemi rënë dakord prej kohësh me njëri tjetrin që ne do të mbështesim kandidaturat e Partisë Demokratike dhe Partia Republikane do të ketë listën e vetë këshilltarëve. Dhe këtë është për këtë proces kemi nisur prej kohësh me strukturat e Partisë Republikane dhe mendojmë që kjo është rruga më e mirë. Pastaj se do të ketë një aleancë të Partisë Demokratike në logon e Partisë Lirisë e tjerë, unë mendoj që kodi zgjedhor krijon premisa dhe mundësi që të mos jesh në logon e një partie tjetër, sepse do të thosha që logo e Partisë Demokratike është logo majoritare, dhe duke qenë kështu, duhet patjetër që kjo peshë të mos themun hiezohet nga kushdo parti tjetër. Megjithatë, do të thon formulat e daljes në koalicion apo qoftë edhe mbetë, duhet patjetër që të vinë në funksion të asaj çka më thash, të fitores kandidatëve për kryetar bashkie dhe padyshim të një blerë elektorale më të plot të opozitës shqiptare. Nuk kam akoma një ide se si do dalë Partia Demokratike, kemi pas diskutime padyshim edhe kohët e fundit në nivelet të ndryshme teknike dhe politike, dhe shpresoj që do të gjejmë zgjidhje do të thonë brenda fatit ligjor për ndërtimin e koalicioneve apo për caktimin e kandidaturave se si do dilte, si do dalë opozita. Po ndërkohë, keni pasur negociata pra me zotin Berisha, nëse mund të marrim një përgjigje? Kam biseduar edhe me zotin Berisha, kam biseduar edhe me zotin Doka, kam biseduar me zotin Kliçi, edhe me kolegë tjerë të Partisë Demokratike padyshim. Donë, kam, ashtu si që kam biseduar, ju thash me zotin Tabaku, me zotin Bardhi, me zotin Flamur Hoxha, apo me zotin Qupi, do të në gjithë ideja ime ka qenë të shikoj dhe të vlerësoj qëndrimet dhe të shikojmë se si mund të ecim së bashku. Dhe mendoj që ka një vullnet i cili duhet konkretizuar, duhet të kaluar pra një lloj ndarje që ekziston në gjykimi, duhet lënë më njëan lojrat politike të momentit dhe duhet parë në interes më të madh sesa vetë ne si individ apo drejtues politik apo dhe deputet kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë disa nga kandidatët e primareve mund të regjistrohen në zgjedhje si të pavarur. Në këndvështrimin tuaj sa shanse kanë ata që të fitojnë, të shpallën fitues? Ky ka qenë një opsion, po çështja është nuk dia ka akoma afate ligjore për të regjistruar si të pavarur, sepse sipas ligjit domthonë kandidatët duhet kishin çuar komitetet e pra një grup prej 9 vetësh, duke që ishin një komitet që merret me si them formalizimin e procesit kandidatit të pavarur. Në kushtet kur duket qartë që mazhoranca kërkon ta përçaj mos të ketë mundësi që kandidatët e primareve të kandidojnë, base ky do të ishte një opsion. Por ka pas dhe diskutime që kandidati i pavarur mund të konsiderohet si një kandidat pa mbështetje politike dhe mund të ecë ul peshë në proces. Unë mendoj që ky ishte një opsion për të vlerësuar më me gjakftotësime, gjithatë, domosdoshmë si tash ka kaluar nga pikpamja e në dijen time, të paktën e mundësisë për të regjistruar si tillë, kështu që nuk është më një opsion dhe nuk di që të ketë një diskutim për këtë opsion. Ka qenë ndoshta një hap përpara, por jo sot. Kuptoj. Ndërkohë, zoti Berisha i ka mbyllur të gjitha dyert e bashkëpunimit zotit Ali Bejaj, duke pasur parasysh se i konsideron si pengje të mazhorancës. Mendoni se ka ndonjë mënyrë që ato të bashkëpunojnë pra të arrijnë një marrëveshje në mënyrë që të kemi një kamp opozitar të bashkuar, të unifikuar? Po ka mundësi akoma, sepse në qoftë se ta zëm dhe të supozojmë që siç është regjistruar më vete
me autorizimin e Zotit Basha, në qëfëse të plotësojnë detyrimet që kanë përcaktuar Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, atëherë mund të heqin dorë, siç ka qenë dorë Partia Republikane nga kandidimi majoritar, duke mbështetur kandidate primareve për t'i dhënë mundësi dhe shansë që të fitohet. Domthonë, kjo do të ishte pozitive. Mund të ketë pastaj në zona ndryshme veprime ndryshme, por ajo që do të thosha, sidomos në zona të cilat janë zona me probabilitet të lartë për të fituar nga opozita, do të ishte gaf absolute, do të ishte papërgjeshme që ne të vendosim kandidat përball, pra të kishim përball kandidatëve kryesorë, vendosim e kandidat tjerë që do ta ulte shansin dhe mundësinë për të fituar. Qoftë edhe prefekt logos Partisë Demokratike. E kuptoj. Ndërkohë, një zhvillim politik i kohëve të fundit, por jo vetëm, ka qenë edhe hetimi i SPAK. Për ish zëvëndës kryeministrin Arben Ahmetaj, sa i takon çështjes së incineratorve, janë kryer edhe kontrole të vazhdueshme edhe në banesën e ish bashkëshortës së tij. Mendoni se ka edhe emra të tjerë të përfshirë në këtë çështje krahas atyre që bëhen publik pra? Un kam në gjithë